Subo maraca. Diz que era do lado. Mas ninguém tinha uma pita. Mas não tinha nem de crumbo que me vou tipo eu, filha. Por isso, até nada chute de cá. Menti muito na tira. O timor se dorzou, se tinha corpo. Eu não dorzou, acho que é. Não quis dizer. A de você calhou um chumbiado, ou na alha tinha tendido de cá. Mas não há dona positiva. Família não doeu muito focas. A cá mora mentimos que tu me pôs de mais medo. Quando o cocô andou ali cá, disse que acabou por muito no mundo e são a mim. Quem é que não te mira aqui, tete? O te irei. A da sana te mira no teu andou de ralhó. Você põe a tua me de calhuma. Creio que me cuitime que não abrou em preto calhumas. A dona. O do cuitime doet melhor me morrerá. Me vais doer tão por fora. Não, e tu é de te, Fiona, assim família, já. Se é que eu me cuptam, psa. Oi, Ariol, xoxem, um puto cuptoi xumir. Po që shtu s'pu du me t'po, hajde, gjallë në pak, as përshet që nuk jetu bo kur gjot ashtë një vetë? Jo, Fiona, për mu s'ka i. Këtë po menojnë që jam një rrugës keqa, ma nuk jam. Kësanet ka ndryshu, hale për jetoj ma ato plak që i kom pojës më harët. S'pu di, familja jam po menojnë që jam hi një rrugës keqa, ma nuk jam. Fiona, ti umnja mu ma smiri shfar tipe janë? S'menoj se e rrugës keqa, po ti prej stresit po menojnë se ne t'këshia. Ata ta dojnë t'miren, edhe janë krenor me ty. Hajtë kalëzëm të cila shuqe ka posë nëllat ma të mirat, në shkollë përveç të ja? Po të qysh... Ata ta dojnë të mirën. Unë si shuqe ta du të mirën. Krejta dojnë të mirën. Krenu mu me vetën. Unë gjithë mund një mundu me të shpjegu senet qysh është mas mirëti, që ti mi kuptu ma le. Fiona, unë ato hala e du në heshtje. Për atë nuk kam bëgë kur gjëmejtë të tanë. Se unë imaginatën ta me jetoj një jetë sumë tërë me to. A ti në cilë është momenti më i mirë njëtë? Cilë si pas të ja? Kër i kjo për personin që e donë, spoko për mu është momenti më i mirë njëtë. Unë e pas në momentin më i mirë njëtë. Dhurata më i mirë? Qolla që dalë për sambra. Qolla që dalë për sambra. Qolla që dalë për sambra. Shuqa e me dashur, mu se lëndo vetën ma shumë, ti e din që unë e du me gjithë shpirë. A Fiona e dashur, nëse si shëkan ti, ku mi di që kështë apo, vishë ti u mja vëllnat për jetë. O, Loqka jam, ti e din që unë s'muj pa ti. Mu të ramë nuk është e tha që e afrët me mu, a soj nuk e indresojnë problemet për, ajo ka qatë të qysh me dalë, mu knaqë, ajo është ti është me lumë tërësanë. Po, anë e rjollë ti e ki vlonë, pëse nuk denë mu shëtit me ta, mi u shprej, edhe besoj që ajtë kupton ajtë ko motor. E ki fjallin për Uranën. Uranë, ati thjesht nuk e interesojnë problemet i mija. A i ka veç problemet veta. A i ma shumë rrën rrugës sa që vjen shpe, bo e njavë nuk e shok. Ta është ka bo probleme, babi të nditën për rrën sratë veç Urani, Urani. Êshtë lidh me do shok, herë thot i kam familje, herë i dhnohet, herë pajtohet me ta. Nuk e di, në shpe veç kina probleme. Dishka duhet me ndryshu ato e morë zëtë. Po i rjollu nuk e di ta. Ti më kimu, po shka po bosh marak? Pse pi merë sanet për seriozesht? Do sanet dush me t'i kalu, për shambull që punën e dashuris. Hajtë se sanet vine shkojnë këtë jetë, na në duhet me jetu tash me vujtjet e t'kalu mos. Qëfar kuptimi kish me pas? Jetoj e momentin, jetoj e momentin, sanet e mira vina. Qolla që t'alë për sambull. Kër i kjo për personin që e dollë. Dhurat e ma e mirë. Që shke mujtë më abo mu, shofit. Sa të menoma po shimë për ty? Jo, nuk e kam fjallë. Po qka tjetër, Oran? Ta kom të pjegu një qinen, jo me kumë për tjera i rënjë atush më fort dhe. Ani nuk i nevoj me për ti. Shka ka ndohë me ty është okja, a i të dosh me rovi tim, a si të dosh me morë vesh. A dhe shka këmë thua, qysh mujtë me më abotë, qysh mujtë me më brejkë familje. Uran,
Nuk o qështë në shku me ndonë. Kuj me t'as t'izni ti. Unë më me ty nuk kom. Uran. Me t'i shpak, Uran. Uran. Cilë është momenti më i mirë jetë? Cilë si pas të ja? Kër i ofë personi që e donë, s'poko për mu, është momenti më i mirë jetë. Unë e pas në momentin më i mirë jetë. Dhurate më i mirë? Fjolla që t'ashtë besam, ha? Gjente. Po, s'ki faj që shto është, fjolla që delë prej zemës, prej zemës. Aden, kohët fundit shumë që mendoj, që shku më konë mas do vjetë e këto sanët. E me të ndrejtëm, për ju ndi shumë a mirë se sot që pëndina. Po zë njeri duke me venu për tapë në vatë, për jetë, po mi mirë që kënë gjëshuar lasë. Shkina më konë, edhe na mas do vjetëve, nuk i di, nështë po ma mirë mi të rëku uronë, e kom shokë në gushtu, nuk më punu fshatë asë për ti kur kur qoqë. I di, duhet të rëku, ama nuk është momentin e hajë, por gjas mas do vjetëve nështë të jemi ma mirë, nështë të uronë edhe na kuptanë. Nuk i di, uroni, së shëmër mërë dhe shletë. Kanë erë dhe edhe nuk dëndë me këtu, e njohën shumë mirë ato. Kështu që nëse s'kuptan që ka bojna. I kem larë, sa ma larë për krajve, dërsa që të cohen sana. Nuk është edhe qa që letë, sa po me ndonë të po. Shka dhe që bërë, nuk me ta këthe shpishmi. Shka për ta mërmendja, a o shtjeta drejtë? Orgas, nuk i di, kanë i harë jam shumë mirë, kanë i harë e manë këj jetër. Kanë i harë thëmë, jetë falinderi për gjithë shka që këmë, a i herë tjetër e manë këj gjithë shka. Kjo jetë është pa drejtë. Në këtë jetë jemi dytyru me bu gjithë shka. E lërë më në premë të sanë. Për sanat që i du. Për njerët që më rëthojnë. E kalumja edhe armja. Ndjenjat e mija dhe dhimbjet. Gjithë shka e më në kutë saktume. Thank you.
Një sen kur se kuptoj. Pse jë ndjenja dhe të për me dash dikam. E pse jetoj me një apsirë pa fundë, ku për neve gjithë shka të për pasë. Së më lejë për fundë, si do mas shtë, së lejë me pasë. Asone së përdojnë. E di që së përdojnë. Zhënjëri ka njëherë lodhët, me sana, po duhet me pasë si është besen vetë vetë. Unë kom besim, e opësi sana të ndryshojnë. Jeta po shkon shumë shprejt, po besimin e në shprejt sa si ku mu korë. Unë nuk me me thonë që sanat kanë më regullu, se sanat sa regulluun e prishin. Po, me me thonë që shka dhe që bohët me me të nejtë ofër. Gjithmonë këmë pas dëshirë me pas një shpi, me një familje të lumëtur. E shpia me kanë shumë rrugë, fëmije të lujtë në përë, me pas të këse me harmoninë ta. Fundë fundit s'karën si shpia sa e bukur është, po familje që e tonë toj e bëgjëdëri. Ku je që nga kjo u që të ditë? Ti veç kur buki probleme po vjenë. Senar, për shka ve njeri me pi këtu? Për ma njën si gjithë. Ani, ani, se. Ani njeri në pikëzimit për. Mësone, rakijet i qëtë edhe të mire dhe të qijet. Po me të ndrejten, njëzët janë hama të vëshme, dikosh për qefit, dikosh për stresit. Natën e mirë. Po të rallën ata, që ka për i borqet? Që shpedhëshe edhe vetë, njëzës për kanë, pej problemit, problem për i borqet në borqet. Zdi shë avu kjo kohë rëgjes. Po të i rrimore, që ka e në këto senet të legjëve? Dikna që ohë mërë djallë, mërë djallë. Ja, mërë zënel. Po më në që senat ka shëthi ishtë jona. Po ku mu doll më gnosh, a i ka o të zëmë ti muaj. Po t'il mërë zënel i femë më në shkën a i konë. A ti shakonë mosht ju, e këto mundësi. Ha, pa, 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 pa. A, mërë zënel, të unëm ka nërë këtë senat, po t'ka të zëj drejta. Edhe më thëmë vetë kënosh në mësmani për sen, po praktik po është ndryshe. Ja e të i pari një krejt për tokës, po ke e mundësia s'mu zhvillu, poj, pa lek s'ko përre, po o zënel. A, mërë, ta kësha po zesh gajnën e shtena, kësha po një e me lutin bota. S'po di valla, i në popozit kjera shtrajt, a, e këni në po ka është. Je bojt ka gjëni farë rojës e ti, a, va, va, va. Ja, s'ko, mo, i në prish më ronin, i këna up krejt. Opa! Te ma të ka të bodhe ma interesante. Ka zonë që ka ndohë mes jush.
Ma interesante, ha? Si jena të kanë zëprava, këto i ka prijetë u dikosh? Veç pak. Ka zonë qka punë, pse u prishet? Qka ndodhi? Po për një farë femne, valla. Edhe bol problemi malë është. Leje që nga ka prishu shnija, valë kejtë senet i kina. Hajde, për një femne u prishet, po s'kem pas vajtë njerë pleç kanë thonë. Femne nga është i drejqin shqishe, e s'mi u prish juve. E mërë e rges, mërë e rges. Alo? Hej, ku je bo Oran? Qështë kam? Qa jetu bo? Qa e mirë ti? O, qa vëllë e qëtu një të sanë? Qka mëre? Unë e të të prit qatë qatë me madhanë, valla? Jo, qatë qatë, mëse prit të heq. E ti qka patë qëtu në ljumi gjyta? Qka? Ska sem për këtu me pume. Re ratë, të sem që ma mirë të bja. Je të bëj gare, valla! Je të bëj gare dhe hec për mkeshat! Jo, i gare si jom të bëj hec. Po jo qashtu dashtë, qashtu ja bona. A je mëre normal, hej! A dhën që sukon e jona, a je normal? Po ke, kujnja ke, jam e qatëme që u kon kjer në sen në këtë duhet. Kjellë me hup, s'pa sen ku mua në ku. O ku ku për neve, valla! Qysh, mëra? Bu për juve, valla, se ju keni pas mu të rëzu. Mu së më lypë për kësh. O ku ku për neve, valla. Edhe për ty, edhe për Orgesin. Prit vesh pak të atiri Orgesin një minut. Alo. Hej, Orgaz. Ma mirë mësë më të regu heq, valla. A pun gazon, së më gazon se në qela. Urani mëri kesh gjujta të senat. Mirën e barva? Po, bashkë qëto. Qëto të pështjaltat. Mirën e barë. Po, a, hajde për hajde. Hajde qka? Jo, thash hajde për hajde. Hajrë paq, valla, se kujtova që në hangrë dreqin. A, mërë bëdallë, mërë bëdallë. Po qysh mërë s'ka hangrë? Dhere mërë ma shpejt që në kuj ka qysh se mos zetë për njëve? Uran, më zba e gane, valla. Hëdzëna kuj ke gjujtë, na shkojnë a i marë. Ani, shkojnë gjeni, pra. Ani dhe, po shkojnë a ku? Ljumë. Që është në ljomë? Po dhe në ljomë. Pritë se të thiri prapë. Orgaz, hajtë shkuj në e marro, se më tregaj. O, nesu, nesu të jomë, kuj pas ka gjujtë? Në ljomë. Që është? A, mërë budala në jene pas e një problem të mamë, hajtë ma shpejtë. Prima! O, nesu të jomë! Thank you.
çka po lutesh, a mos të jeni kush? Jo, sa çdo herë do na më tarë se tu ty a? Shka nuk jo në mundu. Shka ma mirë të doktore, dhe më mund të marrë injekcione për sajna. Unë e di qa bëj, më stani në dyja dhe nuk e pata me të kaldu për injekcion, po... Më si ju të rego prindve që vëpona jo këtu. A dhe sa përde me majtë këtë të fshetë, Uran? Dhe dush mjë të rego prindve, po në pak njëri ma familjar. Na e sot të kjo fundi la për vete e ki. Ej, e di unë e qka bëj. S'ke me ti me m'kallëzu mu. Ane për shkishe për shkoj në shkollë dhe për di me kallëzu për jetën. Ju bashkë në shkollë dhe mësëni si robotat dhe përmesh me ditë sene. E më rëzët ku shu bome më shufore. Për ta një probleme s'punallën, unë po t'foli për t'mirë si vlo që t'kam. Se më s'pudala e kojnë rrugë mi thonë, ndre që jetën tonë e për në pak ma familjar, jo. Okej, të jetë nësa problem. Jeta është e jo, që janë regullat e tua. Bro, shtu senat ja puna krejt, po bo, ajde, kral mi dikqyrmi. Jo be, tja, s'pon beson mua, hajt se. Ane, u bo. Hajt, qimi qëtë të nëse, po më do të me shku se. Ok. Hajt, për t'mir, ha? Hajt. Se sëmë pëdërona dhe njerë pa dalë një qyrë. A mi ka pru. Hej, po e kryta. Po e alash, që akum bas më shti, bori këm shti. E mërë e kjerën ma shpejt edhe shkoj. Haj. Qërë e mëne burë? A qëkon nëtë se së të në qëjtë? A je mirë? Këmë tha, hajtë urgentisht, me ndoha që je shumë keq. O jove, po shumë dhe shakryj do të më mirë. Dhe zemra, të një apë më rrej shumë shpetë. Po të këmë kalzu urar, analizatët mi bo kretë mirë të ka ndonë, kretë për stres të ki. Lej sa në të rrugë. Veq ama injekcionin se nuk tira me më dhonë këshila tjetës. Urar, nuk është që po të më dhonë këshila për jetër. Po së është mirë nëse merë dozat e prume. Këndi është tash? Mirë, mirë, desa... Dragon kjo.
që shqete se në pyta? A, po ta është po bjen mandë në pytë. Po mi, bre, uran mi, po unë po shtetsona për ty shumë. Studimet që për qëkoj? Po mi, bre, po pak shti mjekësia, po këtë profesion e du. Po, vëllë, mirë. Qa kësha bonë, më së mëgon të doktoresh. Uran, une nuk gudzoj me të pru me injekcione. Mos më dëtyro ma shumë, e të sakujem të dash me thonë diqka. Po, thuje. Fillova të ashtë më bu ma mirë, tra orat e zemrës më rregullun. Uran, une komendu? Po? Une komendu që ma mirë është një të regu familje për gjithën tonë. Që sa vjetë nuk është në regullë ma. Ti e di që unë jo me fokusu me mas mjekësijes. Po kjo puna të mendu veç për ty... Te ut mos janis me kësisene, kse kryt po marrën në shtasht, a vështë që sështë koha për shtashme, se jam mas në rojgën. Po nuk është puna që unë përmendoj vetë për vetë, Uran. Unë përmendoj për të mirën tonde. Kështë mund është me regullu jetën, ashta ishe ik prej rrugës pak, prej problemëv, të e di që e ki dika me këshyrë, shpef, me ndrejsh familjen, mas në vjetën ashta në alfmi. Lut na te ut mos të te pra, ani bashkë shtasht i kërë i kam një qimë probleme, te e ke gjithë me folë për jetën, për familjen të. Edhe kur jam ngosht për pare, i vishë që i ka ma shtonë shtresin ma shumë. Uran, une po t'kuptoj ty, ti nuk i sigurin vete, për ato ki është regullim emocional. Mas n'aj kohë kështë je kështë ishe punësu n'aj kohë. Ti është gradualisht në drejtë që tjeta. Tuta, nuk është kohë atasht do t'menu shumë për ato. Dhe nuk është që une nuk du, por rrethonat e jetës tem nuk ne lejojnë këtë farë, me po këtë farë këthejë se në... Tregojnë e... Kur është edhe në sara? Sa është që unë përmenoj veç për veti, unë mendova për ty. Se unë jam mjekësim, rrje dhe sa në të bimë me këtë të mira. Po unë përmenoj se nëse vazhdojnë kështu unë po të humbi. Folmi në ditë tjetër, ma mirë. Në ashtaj e mëllë ma mirë, edhe... Të premtoj që i kam e regullu këta. Më premton? Kjo është tira e parë që ti më premton të qka. Shpesoj më së më shkënjish. Dishtë me më dëgju atërë sa të kemi më dëgju. Qa me dëgju? Ratinje një shokit, a? Para gjikimet zakonisht nuk jenë të sakta, ora. Njeri para se me thonë diqka, sëpare dhe të me këshyrë se në të vërtejtë shokon gjendje. E nëse s'dua s'me dit? Atër jetën ato mendimit e reshëm që i ka kli u kry. Sanat që i kërë njëri me antin e vetin zakonisht ato sanat që s'ko qef në ndohë. E ndijit shumë i pafoqeshëm nda e atyre cila frigohet se nëse ndohën s'ka mundësimi ndryshu. Edhe mundohet me ikë realitetit, mos mu përbal me ato. A në fakt për mendimin tem s'pako, duhet mu përbal me realitetin, me pasën të vërtej që shështë. Para se me arriti para gjykimet e mendimit e këshia që zbojnë kur gjo për neve vesh të din më nga i prish jetën. Menonua që përkallën direkt të jemi, e mos masin me rota. Me rrotha, veç ta dish një sen, Oran.
Qëto janë rotat ma të mija që ke mujtë me ndëgju për dikoj. Edhe fjallët ma të vërteta se që për qëti shokit. Kur nuk ime pas betona për ta. Përges, më falë për mos më këpite. A më ke orë në moment pa përshtaqëm. Edhe nuk du me të pos kur shak. Nuk du as fjallët vërteta as heq sen. Kofshin rrëna, sa të qenë vrastare, sa të qenë dhambin. Se ty së të më pas dhe shëk, po të më pas i vla. Ason së të më pas qëllimit këshia asë për ty asë për Eriolin. Asë njerë së më ka shku mendja për të keqë. Ju një familje e moran. Unë Eriolin e kum dashë edhe e du. Prej fillimit i kum thonë edhe Eriolit që do të me t'i spjegu senat edhe ty para se më bovonë. Para se më artë e na i keq kuptemu, po na i sen edhe ma i keqe. Pra ti, po jep me kuptu që nuk u konë kejt pjesh loj? Lidhja jote me Eriolin, do me thonë nuk i kjeboj që mi mua këmarë mu. As njëherë, ora. As njëherë. Për kontra zë, që fara këmarrin ty. Sena që i kemi bo bashkë, i kemi bo bashkë. Du sena në shtë e në kondë mirë për dëtë, do për tjetër ma keqë. Ama as njëherë nuk u me ndu me to akëmarë, ora. Që fara këmarrin s'po këmë ty. Familje. Ose me Eriolin, që fara këmarrin me to. Jemi konë shumë të fortë. Edhe kemi më bo prapë që jemi konë të pa thyshëm. Nuk e di, nuk i menoj senet. As ti njeri nuk është perfekt, oran. Nuk e di, më duhet kohë. Së është problemu nësot... Dishta më orë thjesht me të ku falje për problemet që ka ndodhë. Për këtë shkuptime. Për senët. Se këtë jetë njëri ka njëra shumë naktë. Ka njëra është poshtë, për rëndësishme është me vazhdu. Për rëndësishme është mos më nalë. Edhe pësi ki dhimbje. Lëndosh. Rëzosh. Duhet më qu prapë. Këtë jetë rëndësishme është mos më nalë. Po me vazhdu të para. Është e vërtet që jeta është kitë svita, kitë dhimbje, kitë vujtje. Po nëse i te kalon këto, ki më bosh shumë ai fort. E nëse jo, atëherë ki me hup. Edhe unë vetë tash është. Edhe unë vetë deshta me përfundu këtë jetë. Po sot ti ma vërtetove të kondër të. Sa të që dhimbja është e madhe, asajnë nuk duhet me ikë, po me qëndru me të derin fund. Ok, pra, shimi Arges. Shimi, pra, Ron. Me të mira.